do më të thash dëtëvarët, do më nga kryeministri Kurti dhe klasa politike e Kosovës, i cili, do më thonë, nëse arrihet dakordimi për asociacionin aty të kushtoj që asociacionin hynë fuqi ditën kur ambasadori Kosovës dërzon kredidencialet para presidentit të Serbisë. Momentin, do më thonë, nëse nuk lidhet në mënyrë të këtill, atëhere Serbia fiton edhe një gjë, një hap, dhe për njohje, sigurisht që do të shtoj kushtet tjera. Ne atëherë kur gjithë kemi arritë, nuk kemi në arsye pëse të bojmë asociacionin në rast se na nuk e morim në këmbim njohjen. Në qëfar të formë e qoftë? Në qoftë në këtë formë të heshtur, sëpse nëse... Në pa përkasim për njohje de facto apo de jure? De facto de jure në momentin që kjo është që presidenti Serbis pranon letrat kredenciale të ambasadorit Kosovës atje dhe kundërta, në momentin që presidenti Kosovës pranon letrat kredenciale të ambasadorit Serb në kjo është më tepër se sa njohje, vendosje marrëdhënieve bilaterale, vendosje marrëdhënieve diplomatike nënkupton automatikisht, domethënë edhe njohjen, sepse pranimin e ekzistencës të një shteti. Po, shikoni, Malizi ka vetëm 84 njohje në momentin kur është bërë antar i Kombet Bashkum. Mirë, po ai ka pas njohjet esenciale deri më atëherë. E ka njohur 5 antarët e përhershëm të Këshillit Sigurimit, e ka njohur 500 e tij, edhe tani kur ai është bërë antar i Kombet Bashkuar, më nuk ka nevojë se cili shtet veç me qenë notë diplomatike për me njoft, nëse do në për shembull Malizi me bom marrëdhënie diplomatike me Ugandën, thjesht i vendosin marrëdhënie diplomatike dhe kjo ky mohabet kryhet, domethënë ai Malizi quhet i njohur ndërkombëtarisht në momentin që është pranuar në Kombet e Bashkuara. Kështu që Kosovës, nëse Serbia bën ambasadë në Kosovë, në Prishtinë dhe në Kosovën në Beograd, ma thjesht ajo letra ku thët ne e njohim Kosovën nuk i duhet gjohë Kosovës. Do më thonë është krejtësisht e pa nevojshme. Sepse ne veç e kemë arritë atë qëllimin me vendosë marrëdhënie fuqinësore, diplomatike, tjere, tjere. Por problemi është që kjo nuk quhet e bërë deri në momentin që ai dërzon letrat kredenciale. Po duhet ju përkujtoj edhe një herë, se disa herë ju kam përkujtuar publikut se si ka vepruar Izraeli me marveshin që ka pas para zyres e presidentit Trump. A i ka bërë një marveshje zyrtare me, dhe më thonë, po s'ka mujtë me po marveshje me Kosovën, për shkakun që nuk e ka njofë Kosovën. Dhe më thonë, dhe këtë e ka shfrytzuar presidentin Trump. Na do të njohim Kosovën, ju do të asilë një ambasadën një Jerusalem. Kjo ka qenë moneda e këmbimit. Por a i nuk ka guxuar më lëshu në besë, me thonë që na po të njohim, se tani Kosovë ka mujtë me thonë, ja ola, s'kemi ambasador për kacë, s'kemi pare me bo ambasadën, hajtë se bojmë avone, tjere, tjere, dhe e si shtetë serios, Izraeli nuk ka mujtë me thonë, jo tash po të qënjam, masës po ma bjene ambasadën në Jerusalem. Po thjesht, edhe pse garantës është donë e kryeministit toti para presidentit Trump, e ka nënshkru bashkë me presidentin Trump, prapë se prapë, Izraeli, kur u pytë s'te më vonë, e keni njohër Kosovën, nuk thështë që ka njohër Kosovën, thështë kemi biseduar për këtë qeshtje. Dhe më thonë, dhe moment, kur tha Izraeli që një Kosovën? Momentin, kur Kosovën veç e kontraktoj me qera zyren e ambasadës në Jerusalem, tek atëhere dhe bënd të gjitha veprimet e duhara për këta, tha po e njohim Kosovën. Kështu që, kjo një të gjithë duhet jetë kur Izraeli ka pas frikën nga Kosova e lëdhët e vogël, që e ajmë fuqi bërthamore, që e traton Kosova, edhe do më nërë të rëgurë ashtë i kujdeshëm, atëherë Kosova ndaj Serbisë, që është disa herë me madhe, me fuqishme, duhet jetë akoma me kujdeshme, që të mos bëj hapë pa marë monedhe në këmbim. Në këtë rast, nuk në asë një mënyrë, dhe më thonë, mund të diskutoj asociacion,